jam i brisht, mos më shtitash me lëshullot. Vërtet po, jam i brisht. Nuk po e prekim, domethënë. Për pak më prek me një anë si çeslot. Kam zhgënjime, kaq. S'po duha sken me. Ose kam prit që disa njerë që shumë i kam dasht, shumë, e ndi du, që ma bajnë te. Por për veti e kam. A vetëm e them, po kam frikë për ta, që ta duhet me jetu ende. Po kam frikë për ta, prej se Zoti ishe këte, gjitha këto. Njerëzit që ju kanë zhgënjur ende i doni? Po i du. Ka për i tyre? Po për gjithë i du. Nuk mundem i urej. Po. Kurse si, unë urejtjën e kam hedhë. A ka dikush që nuk e doni, ndo një njeri një jetë? Jo, jo, një njeri që më... Një njeri që... Gjitha parat më ka marë, që e kam pas, më ka të rastu, e ka bo Hotel Prishtinën. Hotel Prishtinë është bo me parët të mija. Po. Se më kam fitur shumë dikur. Po. Edhe më ka zhgënjua njeri, për e them drejt e kam urej, tash nuk e urej. Tash më dhimset. Vërtet më dhimset. Tash, kemi sinqert, i urej më katët e tia, për atë si njeri nuk e urej. Edhe këta, nuk i urej. Bili asë më katët nuk i urej. Vetëm që për më dhimset ata, sepse do të mi pas frikë Zotin. Për të imaj pa, për Zotin për më dhimset, qka ka me ju ndodhë? Unë nuk e di, ve sigurisht nuk kanë me kalu mirë. Sigurisht. A keni ju frikë prej diçkafit? Po. Kam frikë prej Zotit. Edhe gjithmonë e pjëtë vetër. A i kam kry obligimet të mija që mi ka falë Zotit. Si mundësi. Që dikush të bëna zgjë. Por nuk e ka falë Zotit mundësin për me bërë diçka. Mu mi ka falë Zotit me bërë shumë. E po pjëtëm a i kam bërë. A i kam bërë. Me unë me dojë që si kam bërë. E këtë frikë kam. Pra të rësuje përdo me Himburg. I vetë mu ma tjenë shtëpi, edhe ato që si kam kry, me unë zjerë diqka, edhe me bëti qka. Me bëti qka, me mbetë këtë botë. Ndo është ta ma falë, Zotë. Kjo është pse përshkaj atje.